Në takimin e fundit në klinikën estetike Gina ne jemi këtu për t'ju prezantuar me disa nga aparaturat më të njohura për sa I përket teknologjisë dhe inovacionit. Dalemi sërish tek qendra e së bukur Zgina, një qendër estetike e cila ndodhet në zemër të Tiranës dhe që është e vërtetë ne jemi ndalur shpesh herë për të sjellë një guid për kujdesin ndaj vetes, por sigurisht edhe trajtimeve që ne duhet të nisim në këtë periudhë të bukur të pranverës. Kemi ende disa ditë të ftohta, ndaj pse jo, ne duhet t'i shfrytëzojmë. Në fakt, do ta nis sot duke prezantuar Aleksandri Dreomax. Është një nga lazerat që ofrohet në këtë qendër, ku ju do të mund të trajtoni në këtë rast lëkurën tuaj duke krye proceset e nevojshme për depilim dhe për të bërë gati për sezonin e verës. Ne dim shumë mirë që një verë e mirë dhe pushimet të mbara shijohen me një trajtim të mirë të lëkurës. Pse Aleksandri Dreomax është një nga lazerat më sugjeruar për shkak të teknologjisë që ofron, sigurisht një procesi me pak dhimbje shoqëruar nga dora profesioniste e vajzave që punojnë në këtë qendër. Le të themi kjo fjalë e fundit e teknologjisë ndihmon gjithashtu që ne të kemi efekte më të shpejta dhe rezultat më afatgjat. Mesinën e verës shtohet kujdesi për lëkurën dhe për dukjen e vajzave dhe grave të cilat janë të parat që nisen drejt qendrave estetike për të marrë shërbimin e depilimit. Ky shërbim sot në këtë qendër ofrohet vetëm me lazerin Aleksandri Dreomax. Është koha të flasim për një tjetër aparatur, e cila emërtohet si Ultraformer 3 dhe funksioni të cilës është të risjell freskinë, të luftoj vitet në lëkurën tuaj gjithmonë në kujdesin dhe duart e profesionistëve dhe stafit të kualifikuar në qendrën e së bukurës Gina. Jemi ende tek qendra e së bukurës Gina për të prezantuar pajisjen që bën mrekulli. Nuk e di për ju, po unë shpesh jam xheloze për le të themi portretin perfekt që yjet e Hollywood kanë vajzat dhe gratë që duket sikur koha nuk ka asnjë efekt tek ato. Dhe ç'është e vërtetë në portretin e fytyrës, imazhi I tyre impret dhe sidomos një nofull e kuruar në maksimum, na bën të kuptojmë që ka disa sekrete bukurie tek këto vajza dhe gra të mirënjohura në gjithë botën. Dhe ç'është e vërteta? Ky sekret është Ultraformer 3, një pajisje e cila bën të mundur që nofulla të jetë mprec dhe ne të kemi linja të dukshme, të cilat kohën duket sikur e luftojnë ndjeshëm. Dhe në pak seanca ky efekt mund të arritë të qëndrojë me muaj të tërë, madje edhe një vit. Në mënyrë që ju të keni një pamje mbrinore më të freskët, por sigurisht dhe një portret që ne vajzat shpesher kur e shohim tek këto yje të mirënjohur e quajmë portret të mpret dhe të kuruar. Vijoj më tej me një tjetër pajisje e cila është shumë e domosdoshme në këtë periudhë të vitit për të nisur nga trajtimet me të, është pikolazer. Është pikërisht pajisje që un kam në krahun tim të majt. Një pajisje e cila ç'është e vërteta, së pari bën të mundur që ne të heqim ato tatuazhe për të cilat I jemi penduar dhe duan ditë të ftohta në mënyrë që ne të kemi sa më pak shqetësime dhe sigurisht kjo pajisje kujdeset që ne të kemi edhe pak dhimbje ç'është e vërteta. Por qëllimi I saj kryesor dhe funksioni primar është lufta me njollat, njollat e diellit, njollat e tjera të cilat ne duam të heqim, sidomos nëse janë në pjesën e fytyrës, qafës, dekoltes, duart apo këmbët, duam që mos t'i kemi më prezente në lëkurën tonë dhe pas një konsulte të mirë me dermatologët dhe profesionistët, pikolazer është ai që bën punën e duhur për t'i zhdukur këto njolla, e si më tej me guidën e bukurisë në klinikën Gina. Fotona është aparatura e cila ndal kohën për ju t'i pare të marrin traj tjetër. Dhe fytyra shkëlqen si kurrë më parë, por kjo nuk është funksioni vetëm I saj. Fotona është pajisje radhës që do të prezantojmë për ju, një pajisje që lufton shenjat dhe aknet. Ç'është e vërteta, të gjitha ne kemi vuajtur problemin e akneve, sidomos në periudhën e adoleshencës, por janë ato shenja që mbeten në lëkurë të cilat përbëjnë vërtet shqetësim në dukjen tonë, në momentin që vitet nuk I zbehin dhe fotona kujdeset që me disa seanca, sigurisht kjo pajisje e teknologjisë së fundit, të sjell një reduktim deri në zhdukje të këtyre shenjave, sigurisht plotësuar nga një kujdes intensiv lëkure dhe gjithmonë duke ndjekur këshillën e dermatologes, një pajisje e zgjuar e cila përdoret nga duart e profesionistëve për të sjell një rezultat të shpejt, por kërkon sigurisht që ju të vini të ndiqni seancat me përpikmëri në mënyrë që rezultati të jetë I dukshëm dhe rezultati të jetë I shpejt dhe afatgjat. Kjo është fotona.
Kujdesi për trupin është një tjetër sfidë në stinën e pranverës, dhe jo të gjithë kemi kohën që të shkojmë drejt palestrës, të gjejmë aktivitetin fizik, apo të nisim rapin. Një zgjedhje e zgjuar dhe e shpejtë vjen nga Gina. Vijoj më tej me aparaturën e avullit, ajo që kujdeset për lëkurën tuaj, një pajisje e cila është e besueshme për të krijuar një efekt shumë të mirë në lëkurë, shoqëruar patjetër nga balta apo trajtimet, bën të mundur që pikërisht këto, le të themi, marka të njohura, të cilat i përkasin trajtimit lëkurës, realisht të depërtojnë në derm dhe të sjellin një rezultat fantastik. Qështë e vërdet është një aparatur që kërkon vetëm pak minuta, por plotëson rutinën tuaj të kujdesit të thellë të lëkurës, pra jo ajo rutina me cilën e i mësuar me një kujdes të përcipt. Në këtë rast, kemi të bëjmë i trajtim profesional i cili është i domosdoshëm në këtë periudhë të vitit. Vijoj me pajisjen e radhës, është Hand Pro Max një pajisje e cila kujdeset që ju të mbërrini në formë pa shumë mund, pa të orët e sërgjatura në palestër, një pajisje që mund të reduktoj masën dhjamore dhe të krijojë muskujt e krahët, barku, vithet dhe këmbët. Rezultati i shpejtë që është e vërteta sigurisht shoqëruar me një sër takimesh, të cilat do kërkojnë patjetër që ju të jeni edhe të vini nga një dietë e mirë ushqimore, por dhe të keni vullnetin e duhur në mënyrë që të mbërreni sa më shpejt në formë. A mjafton koha për të humbur këto kilogram deri në nisjen e sezonit veror? Sigurisht që po. Ne jemi thjesht në muajt e parë të ngrohtë, ndaj është koha e duhur për të mbërritur në klinikën Gina dhe për të nisur, le të themi, një trajtim të mirë fillt për të humbur peshë dhe për të shtuar masën muskulare nga profesionistët. Dhe për të mbyllur këtë gujt bukurie në qendrën estetike Gina, unë do ndalem tek pajisja e cila të bën të mundur që të nxihesh pa shkuar as edhe një ditë vetme në plazh. Çështë vërteta është një pajisje vërtet e teknologjisë së fundit që sigurohet të nxjerr lëkurën pa e dëmtuar atë, që do të thotë 5 minuta ju siguron jo vetëm nxjerrje, por sigurisht edhe një trajtim të lëkurës me kolagjen. Këto janë sekrete që ju mësoni sapo mbërrini në klinikë, sepse Gina kujdeset t'ju jap informacionin e duhur në mënyrë që ju vërtet të keni rezultate të shpejta, por fillimisht të kujdeseni për lëkurën tuaj. Çështë e vërteta diskutohet shpeshherë nëse duhet ta përdorim solarin apo jo. A është i dëmshëm dhe nëse po, sa i dëmshëm është krahasuar me diellin, me rrezet që ne marrim kur ekspozohemi në ditët e para që shkojmë në plazh? Çështë e vërteta profesionistët tregojnë që me një kujdes të duhur dhe me një pajisje të sofistikuar të teknologjisë së fundit, po, lazeri nuk është i dëmshëm aq sa dhe rrezet e diellit. Pra, në këtë rast, shkojmë te profesionistët dhe kujdesemi që të dukemi bukur shpejt, por pa rreziqe. Për të dhënë një shembull konkret në përvojën që ofron kjo qendër së bukurës, ne u kujdesëm që nga Instagrami 7pa5 të përzgjedhim një zonjë për t'i realizuar asaj dëshirën e një trajtimi dhe për kushtimi maksimal në tiparet e saj me qëllimin për t'i kthyer vitet pas. Shpresa, me përkujdesje maksimale nga një staf i kualifikuar për një periudhë disa ditore, gëzoi një rezultat që edhe për të ishte surprizues. Në përditshmërinë time tregoj shumë kujdes për veten time, në ushqim, në pamje, në veshje. Më po kuptova që syt po më binin, faqet po më binin, molzat po humbisnin atë vetin, atë freskin që kishin më përpara. Fola me instituciontën Gina dhe duke bashkëbiseduar së bashku, menduam të bënim disa ndërhyrje pas këshillave që do më jepte ajo. Këshilla e parë ishte që të gjitha gjërat nuk kishin as gjelpëra, as të dhimbshme, por ishin vetëm e masazhe, në mënyrë që të aktivizoheshin muskujt e fytyrës. Të gjitha ato muskujt që kishin rënë, të menin ato vetin e më pashme që kam pasur më përpara. Unë kam kuptuar që pamja e moshës time të jetë një ndjetësi shumë të mirë, në qofë se ti ke një pamje të mirë, në qofë se ke një pamje të keqe dhe të lodhshme, nuk ta jep atë feedbackun, dukesh e lodhshme, dukesh e mërzitur, po kur ke një pamje të mirë, me të kujdesur nga esteticientët profesionist, atëherë ti ndjehesh shumë mirë.
Unë në të vërtetë ndjej një relaks shumë të mirë. Sa herë shikohem në pasqyrë, më duket vetja më e bukur, më duket vetja më e fuqishme, në cilën të jep fuqi edhe për të punuar dhe edhe për të vazhduar jetën sa më të bukur. Unë duke qenë edhe si një zonje televizionit, sigurisht që kjo është një armë akoma dhe më e fortë për të pasur një pamje sa më të këndshme, sa më të bukur. Gjithçka realizuam me shpresën është në kuadrin e asaj që në botën e kozmetikës quhet makeover, thënë në shqip transformim, një pamje më e kuruar e bën shpresën të ndihet edhe më mirë, edhe më me vetbesim në projektet e saj të lidhura me televizionin, si dhe botën e artit në tërësi. Këtu mbyllet rrugëtimi i saj, gjithashtu edhe takimi i fundit me publikun e 7-5 për këtë javë. Me ndjesinë e mirë të ndryshimit dhe energji, ne ju lëm takim në ditën e hënë.